jemi zhvendosur në këndin e politikës, do flasim për protestën e 11 korrikut, protestën e opozitës, një protest ku nuk munguan përplasjet dhe tensionit. Dhe kësaj kryeministri Berisha mbante fjalën e tij përmes lidhjeve online, protestuesit hodhën plakatën dhe shishe Molotovin në drejtim të hyrjes së kryeministrisë. Një protest në sloganin të bashkuar në betej që bëri në fakt disi bashk kampin opozitar pasi Demeta mori pjesë. Kujtojmë këtu që kjo ishte protesta e dytë kombëtare brenda një viti, kujtojmë 20 shkurt. Nga ana tjetër një protest për para kryeministrisë ku vet kryeministri Rama ishte në një summit zyrtar në të NATO-s në Washington. Por çfarë korri opozita këtë herë? Ai përmbushi pritshmëritë dhe çfarë ndodh pas 11 korrikut? E diskutojmë me zotin Indrit Hoxha, sekretar dhe antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Zotë Hoxha, një koment në hyrje të kësaj bisede për protestën që zhvillua, ti arriti kjo e fundit qëllimin për cilën u organizua në një natë korriku, për sa i përket numrave, qëllimit, mesazheve, gjithçka përmbante protesta më tepër. Shikon, në tre vitet e fundit ne nuk kemi qenë një opozit normale, për hir të vërtetës, për shkak të problemeve të brendshme që ka patur Partia Demokratike dhe përplasjeve të brendshme, e cila vetëm disa ditë ose dy javë më përpara mori fund një herë mirë me marrjen e vendimit apelit për sa i takon logos dhe flamurit të Partisë Demokratike. Dhe imagjinoni në një vend ku sistemi drejtësisë i bën një padrejtësi opozitës shqiptare dhe e mban peng për 3 vite në dyert të gjykatës, çfarë mund të bëhet një qytetari të thjesht të Republikës së Shqipërisë? Dhe pa diskutim, kjo protest erdhi si pasoj e bashkimit të Partisë Demokratike, që është shumë e rëndësishme për të theksuar kjo gjë, por njëkohësisht dhe për mbajtjen peng të liderit opozitës dhe kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Sepse, unë personalisht nuk di një rast tjetër në Europë apo merreni kudo në botë që një person, vetëm sepse është në hetim, në një çështje të mbahet në arrest shtëpie. Dhe aq më tepër kur diskutohet për liderin e opozitës shqiptare. Kjo protest është protesta e parë e një serie protestash që do vazhdoj nga shtatori dhe mbrapa për të quar vendin në një qeveri teknike. E di që mund na ironizoni me këtë term, sepse kemi shumë vite që e kërkojmë këtë gjë dhe nuk e kemi arritur, por duhet keni pak besim që këtë rallë do arrihet. Do arrihet dhe për shkak të asaj çka po bën kjo qeveri. Pse? Zëvendës kryeministri i vendit është në kërkim ndërkombëtar për aferën e inceneratorëve. Tek Bashkia e Tiranës është të gjithë drejtorët janë ose të arrestuar ose në hetim, kryetari i bashkisë në dinin time ka marrë dhe akuzën në spagu e cila do të bëhet zyrtare në ditët në vijim për aferën e inceneratorve, ish ministra, kryetar bashkiesh, deputet, eksponent të rëndësishëm të mazhorantë. Treqeregu i qeverisë është o para drejtësisë ose në qelitë e burgut. Dhe pa diskutim që vendi ka nevojë për një qeveri teknike që të përgatisi zgjedhjet të lira dhe të ndershme në vendin tonë. Sepse për hir të vërtetës zgjedhjet me Edi Ramën për të fituar pothuajse është një betejë shumë e vështirë dhe e pamundur. Përse? Unë kam qenë vetë kandidat për kryetar bashkie dhe realisht këtë herë kam parë se si fuqia e mekanizmave shtetërore që përdori Edi Rama arrin manipulojnë votën pa hyrë në kutinë e votimit. Duke filluar që nga presionet për vendet e punës, për shtëpitë rindërtimit të tërmetit, për një legalizim, për një hipotekim, me të gjitha format dhe mënyra, duke padur në dispozicion dhe policinë e shtetit, e cila duhet të jetë asnjë anëse në zgjedhje dhe të mbajë rregullin dhe mbrojtjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Dhe pa diskutim të gjurmojë ata që blejnë vota, manipulojnë, shantazhojnë për të mos deformuar vullnetin e qytetarëve. Ndërsa në zgjedhjet e fundit, ashtu siç e cilëson dhe raporti ose OSBE e Odirit, kanë qenë zgjedhjet më të mërshme në Shqipëri. Dhe nuk e di se si shefi Interpolit Francës thot në bisedat Sky, aq sa dalin të lidhur grupet kriminale me politikën në Shqipëri, nuk më ka ndodhur në një herë, thot, në gjatë karrierës time. Dhe normalisht këtu krimi me politikën dhe kryesisht Partinë Socialiste është bërë njësh dhe drejtojnë ata në backstage për të marrë votat Rama dhe partia e ti. Dhe nëse ne... Së dhënë kryesisht Partinë Socialiste, mund t'jenë dhe ka e të tjera politiket përzira me krime?
Apo nuk e përjashtonit? Unë mendoj që e keqja më e madhe dhe organizatori i këtij krimi të organizuar është kryeministri i vendit. Dhe po të shikosh vetëm në dosjen metamorfoza e fundit që doli publike, që ajsa u bë publike që është maja e icebergut, të gjitha ato grupe kriminale kanë punuar për Partinë Socialiste në fushat. Dhe ja u garantoj unë që ato grupe kriminale mund të sjellin një hambar për rreth 100.000 votash, gjë të cilën bën të pamundur rotacionin politik në Shqipëri. Dhe ajo çka ka dalë, dhe ato grupe çka janë lakuar aty, është vetëm maja e icebergut në mënyrën se si krimi ka avancuar në Shqipëri dhe në nivelet që ai është. Dhe për këtë arsye është detyrë e opozitës të protestoj, por gjithashtu krahas protestave është detyrë shumë e rëndësishme e opozitës që ne t'i japim alternativë qeverisës dhe të kthejmë shpresën ke shqiptarët. Zoti Hoxha, se do ndalemi pastaj edhe tek kërkesa dhe dëshira që ju keni për qeveri teknike, por ju e marë parasysh, dalim edhe njëherë të organizimi, struktura e protestës në 11 korrik, duke marë parasysh që ju ishte protesta parë pas rimarjes së vullës, por e parë në një këndvështrim, a nuk u treguat pak të dyzuar në realizimin e protestës, pra nga kryeministria, vajtët e bashkia, duke cikur i arritët të pjasën pa nevoj veliajt, por në fakt ju e keni, sepse në fund të ditës pushtetin e ka rama dhe ju e keni me rama. Opozitën e thritë, protestën e thriti opozita, por... Po, dhe ka një diferencë të madhe, sepse ju përdorni termin protestë, por në fakt është tubim politik, së protestë. Gjatë vazhdimit protestës, tubimit politik, cilësojnë i sidoni. Sepse protestë ngrihet populli, protesta studentëve ishte protestë. Grumbull njerëzisht të cilësht nuk e pranojnë këtë qeveri, cilësojnë i sidoni ju. Ne e cilësojnë protestë. Gjatë vazhdimit protestës, opozita doli ashloj dhe nuk e drejton të dotëma. Dhe turma e njerëzve ishte ajo që u drejtua drejt bashkisë. Pra, s'u pata komunikim me një pjesë të kryesisë, të PD-së, nuk kishte në DNA që ju të shkoni drejt bashkisë. Nuk kishte as organizim që protesta do shkonte drejt bashkisë Tiranës. Por në një protestë ku të mbushet bulevardi Dëshmorët e Kombit me mijëra qytetar, ti pastaj e bën të pamundur mbarvajtjen e saj dhe organizimin dhe shpërndarjen në mënyrë. Edhe kandidatët e kryeministrisë ishin rezultati i protestuesve, sepse për hir të vërtetës akumulimi i njerëzve ka ardhur aty ku nuk mban më. Dhe tashmë, qytetarët shqiptarë ju e patë reaguan në një kohë kur edhe temperaturat ishin njerëzakonisht shumë të larta. Dhe shumë njerëz do të ishin shumë skeptik dhe mendonin që protesta e opozitës do dështonte, por ajo tregoi të kundërtën. Qytetarët janë aty, ju përgjigjen opozitës shqiptare, tashti është detyrë opozitës të ngrehet në lartësinë që asaj i takon, për dhënë alternativën qeverisë. Po pra, po protestat duhet ishte në po të njëjtin lartësi me atë qëfar lideri i opozitës. Po që përsti nga protesta ju lartësi? Detyra opozitës është dalit protestoj duke ju përmbajtur demokracisë e një vëndi dhe regulave të një vëndi. Mos prisni që ne të marim armët dhe të rëdzojmë qeverinë. Absolutisht jo, për kundë rëzim, sa është dëmërishës ishën të qarta. Nga partia demokratike. Shpopullimi vendi, qeveria teknike, 109 vite punë për blerë një shtëpi e tjere tjere. Pra, ajo që farë Berisha tha ishte shumë e qartë dhe protestuesit duhet të protestonin për atë. Të duket sikur ju nuk patë një linjë të cilë duhet të ndiqni dhe vajtët direkt të dera e bashkisë. Por fokusi kryesor është lirimi i liderit të opozitës. Dhe qytetarët dolën për të kërkuar lirimin e liderit të opozitës. Dërsa lideri opozitës kërkonte qeveri teknike, listat hapur, ndryshime e kodin zgjedhor. Pra ndaj është lideri opozitës. Pra ndonit të një të njësë. A i ka detyren e lokomotivës për të tërhequr opozitën në fitore. Opozita kërkon liderin e opozitës dhe është lideri a i që je platformën për të ngjallur shpresën dhe besimin dhe alternativën qeverisëse që do ketë Partia Demokratike nën kandidimin e Zotit Berisha për kryeministër të vendit. Dhe u gja ju thatë të opozite bashkuar, por nëse ne e shojë mirë të djathën, ne kemi të ndarë në tre poli aktualisht. Kemi Eli Bejën, i cili akuzon Bashën që nuk bëndot një betej të mirë kundrejt Berishës. Kemi Bashën që kërkon të bëjë një betej ligjore dhe marë vullën sërish pas. Nuk do të ishte me mira që nuk të rethana që jemi të kësa ju po kërkoni një qeveri teknike të ishte një opozite bashkuar, apo nuk janë të mirë pritur më në partia ta që mbajtën vullën peng gjatë? E para njerë, ata janë thjesht sot deputet të kuvendit të Republikës Shqipërisë, të dalë nga lista e Partisë Demokratike. Pa diskutim, për çdo individ që ka dalë nga lista e Partisë Demokratike, gjithmonë ka një derë të hapur dhe një ftesë për të rikthyer te kontributet e veta.
jo për të rikthyer as ke Sali Berisha, as ke dikush tjetër, por të rikthehet, të marrë kontributet e veta, mos t'i xherroj kontributet e veta, të bëj betejën e tij brenda strukturave të Partisë Demokratike, statuti jon lejon dhe fraksionet brenda si këto që po ndërton. Brenda partisë, kështu që pastaj mënyra dhe rruga se si ata zgjedhin për të qenë, kjo i mbetet vendimarrja atyre. Partia Demokratike gjithmonë e ka shtrirë dorën për të bashkuar me të gjithë faktorët dhe aktorët që mendojnë që Edi Rama duhet të largohet si kryeministër i vendit. Për sa i takon peshës tyre politike, nëse doni t'i marrim si individ bashkë me Ali Bejan, nuk kanë më shumë se 13.000 vota dhe këto i kanë marrë njëri në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike dhe tjetri në cilësinë e nënkryetarit të Partisë Demokratike në zgjedhjet e fundit. Se sa vota mund marrin nëse do dalin vete, kjo mbetet për të testuar. Shumë politikanë kanë ikur nga Partia Demokratike, kanë krijuar forcat tyre politike dhe më pas janë rikthyer sërish në Partinë Demokratike. Kështu që Partia Demokratike ka derën hapur dhe një ftesë për të gjithë aktorët që mendojnë që Rama duhet të rrotëzohet si kryeministër me votë lirë dhe demokratike. Zoti Hoxha, pamet e Zotin Meta në protest, ishte pjesë e protestës së 11 korrikut, por pyetja ime është, Partia Demokratike tani më edhe me vulë, nuk kemi më ndasi në pak në panele këtu në studio, që ndron pran apo distancohet nga personat në hetim nga SPAK? E parë njëherë përsa i takon marrëdhënies me Partinë e Lirisë, kjo nuk përbën lajm për Partinë Demokratike. Sepse Partia Demokratike ka një marrëveshje koalicioni që në 2018 që ne bëjmë betejë të përbashkëta. Bën mbi 6 vite që Partia Demokratike, ish LSI-a, tashmë Partia e Lirisë, kanë një marrëveshje bashkëpunimi dhe koalicioni, gjë e cila u tregua edhe në zgjedhjet e fundit ku ne përdorëm logon e Partisë Lirisë për të marrë pjesë në zgjedhje sepse për shkak të gjithë asaj që ndodhi brenda partisë nuk mund të merrim dot me logon tonë. Për sa i takon çështjes së SPAK-ut, pa diskutim, SPAK-u aty i ka dosjet, ti hetoj, denoncimet e opozitës i ka aty, unë personalisht kam depozituar disa kallëzime penale, të fundit e kam bërë drejt për drejt për kryeministrin e vendit, për shpërdorimin e fondeve, për takimet e tij me diasporën, sepse thotë që ikën në cilësinë e kryetarit të partisë në cilësinë e kryeministrit, ndërkohë që është në cilësinë e kryetarit të Partisë Socialiste dhe paguan nga buxheti i shtetit, nga taksat e qytetarëve, i shpërdoron për fushatën e tij si kryetari i Partisë Socialiste. SPAK-u aty i ka, ti hetoj, ti çoj përpara para drejtësisë dhe ka mbështetjen e Partisë Demokratike. Por SPAK-u nuk mund të jetë selektiv që godasi politikisht opozitën shqiptare, ndërkohë që njeriu që duhet të rritet në SPAK është kryeministri i vendit. Partia Demokratike, që ditën që i ka dhënë votat e saj në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë për reformën e drejtësi dhe për prokurorinë e posaçme, pa diskutim që e ka mbështetur ngritjen e saj. Por realisht ata duhet të funksionojnë si një peshore e barabartë për çdo qytetar. Nuk duhet të ndajnë në një luftë politike për disa dhe të mbrojnë... Pra, drejtësi me një standard, po thonë. Drejtësi me regji, do thojëm. Kjo është një drejtësi me regji, sepse kur Edi Rama si intereson, nuk thritën në SPAK, nuk arrestohen, nuk ka masa sigurie, kur Rama do t'i lëqoj pastaj, dalin, si që dikur shoku e mberi, nëzirët e gjdo 4-5 vjetë grupet armisore brënda partisti. Zoti Hoxha, për të ndërtuar zgjedhjet shëndetshme duhet një qeveri para prake teknike, sipas jush, për të ndërprerë këtë makineri që ndoshta fillon jo vetëm nga partia e Krimit, por dhe administrata për Zotin Rama. Vota diasporës mbetet sërish një ngërç, dhe ne e dimë që deri në datën 25 korrik do të jenë deputetët në kryedetyrës tyre për të arritur një konsensus ose jo për sa i përket kësaj të drejte të diasporës tonë të madhe jashtë kufive të Shqipërisë. Mendon që do të kemi një hap pozitiv apo do dështojë njerëz si çdodhin për reformën elektorale? Jemi shumë të vonuar për sa i përket votës diasporës. Jemi vetëm diaspora në Europë e cila nuk ka të drejtën e votës së saj. Partia Demokratike i ka bërë propozimet e saj. Thjesht ajo çka kërkojmë ne është siguria që kjo votë të mos manipulohet dhe të dorësohet për të ardhur, sepse në gjykimin tim ajo është një votë që ti nuk e shantazhon dot dhe nuk e blet dot, sepse ata shqiptarë që kanë ikur tashmë kanë vite në përvendet ku janë, votojnë vetëm ata që janë me dokumenta dhe janë rezident në një shtet evropian. Në një shtet të botë. Cili do të botës,
Partia Demokratike patjetër dhe pa diskutim e mbështet që diaspora të votoj, por fatkesish Partia Socialiste mundohet që t'i japi disa modele dhe disa lloj formash të cilët e deformojnë dhe nuk e lexojnë votën e diasporës siç duhet. Sepse vota e diasporës duhet të jetë e barabart me votën e qytetarëve që votojnë këtu. Nuk ka pse të ndahet as në 3 mandate, as në 7 mandate. Çdo qytetar i që është në diaspor të votojë në qarkun ku ka gjendjen civile në Shqipëri dhe ajo votë të lexohet në atë qark dhe të përkthehet në numër mandatesh, siç ndahen mandatet sipas kodit elektoral në Shqipëri. Patjetër ne do të bëjmë gjithçka që kjo gjë të realizohet, por kjo nuk është vetëm në dorën tonë për shkak të numrave në parlament. Duhet një konsensus nga të gjitha palët që kjo votë dhe mu mendoj që ka ardhur momenti që diaspora shqiptare të ketë të drejtën e saj të votës. I bën vetëm mirë Shqipërisë. Konsensus në faktuarit përsa i përket ligjit të luftës me Greqinë. Kemi parë që të dyja palët patën dakordsi, duke llogaritur zhvillimin e fundit të çështjes Beleri, i cili e mori lejen nga drejtoria e burgjeve për të bërë betimin në Parlamentin Evropian. Është paradoksale kjo gjë, sepse të marrësh leje për të shkuar në Parlamentin Evropian dhe mos marrësh leje për të shkuar 100 kilometra në marr për të betuar, kjo pastaj dalim nga ajo drejtësia me dy standarde dhe me regji. Personalisht mund të kem rezervat e mia për kandidaturën si individ të Fredit Beleri për shkak të historisë prapavijës më përpashme, por nuk mund të trajtohet në këtë lloj forme nga drejtësia shqiptare. Duhet kemi një standard në drejtësinë shqiptare që siç e mori lejen për të shkuar në Parlamentin Evropian, merrë leje për të betuar si kryebashkiak i Himarë. Betuar si kryebashkiak i Himarë sepse e kanë zgjedhur qytetarët e atij vendi dhe presidenti i Republikës ka bërë një shkelje shumë të madhe kushtetuese, duke nxituar për datën e zgjedhjeve në Himar dhe duke i lënë në 4 gusht. Zgjedhjet e parakoshme që do mbahen atje. Zoti Hoxha, çfarë ndodh pas 11 korrikut? Sot data shënon 15, jemi akoma në një honën e protestës së disa ditëve më parë, por për sa i përket aksionit opozitar, çfarë presim? Për sa i takon organizimit të Partisë Demokratike, të gjithë drejtuesit, gjithë kryesia e Partisë Demokratike bashkë me grupin parlamentar, jemi shpërndar në për zonat të ndryshme të Shqipërisë, ku janë caktuar drejtuesit politik të qarqeve dhe drejtuesit politik të zonave elektorale, ku unë personalisht jam në vorë drejtues politik dhe po vazhdojnë organizimi Partisë Demokratike në çdo qendër votimi për të bërë gati për zgjedhjet e përgjithshme dhe për të bërë të mundur rotacionin politik në Shqipëri. Sepse beteja brenda partisë tonë për hirë të vërtetës nga ka lënë disa mangësi në aspektin organizativ që kjo gjë do të nga bëjë që ne të motivojme më shumë dhe të punim më shumë tashma që jemi të bashkuar dhe të unifikuar si forës politike. Nga rezultatet e censit të fundit, jemi në emergjensë për të ndërtuar në një program të mirë edhe në drejtimin ekonomik dhe të planifikimit familjar, ne dëgjuam në faktë që ka është shumë rëndësishme, sepse e pare njërë problemi më i madhë kombëtar që ne kemi është popullimi i vëndit, në cilët pavarësisht të dhënave që jep instati, të dhënat reale janë që në Shqipëri nuk janë më shumë se 1.4 milion banorë. Dhe kjo është një Shqipëri e frikshme. Demeritse, për hirë të vërtetës. Ajo që ka duhet bëjë Partia Demokratike është të gjej format dhe mënyra se si mund të subvencionoj familjet shqiptare dhe të gjej format dhe mënyra për të bindur shqiptarët për të rikthyer në dhëun e tyre dhe të ndërtojnë një jetën këtu. Sepse nuk ka çfarë na duhet Shqipëria e ndërtuar në qofë se ne nuk kemi shqiptarët në vëndin tonë dhe nuk arrim do t'i mbajmë në vëndin tonë. Ne jemi një popull i vogël në krahasim me vëndet e tjera të Europës dhe realisht standardi jonë duhet ishte i barabartë si Zvicra. Por fatkeqësisht, korrupsioni në dekada i këto viteve në demokraci në galën shumë vite mbrapa. Migracioni lartë plagë e cila nuk po mbyllet, por edhe me sa duket akoma më shumë po përkeqësohet. Një pyetje të fundit kam unë, zoti Hoxha, për sa i përket drejtuesve politik, tani më emrat janë zyrtar, por çfarë më bëri përshtypje është mënyra se si ju keni menduar të organizoheni. Pam Ina Zhupën, mos gaboj, dhe Bujar Leskaj në Vlorë, Luciano Boçin në Shkodër, pam
Saliani në Mosgaboj në Elbasan. Kur fakt Elbasani dhe Luciano Boçi duket si dy emra të cilët rrinë shumë mirë me njëri tjetrin, sepse është Elbasani që zgjodhi Boçi për shkak. Nuk është lista. Dëgjoj, kjo nuk është lista. Boçi sa i njohur është, sa i mikpritur është. Nuk është lista përfundimtare. Nuk është përfundimtare. Këta do të jenë kanë shkuar drejtues politik dhe do jenë deputet në ato qarqe apo do drejtojnë partinë në ato qarqe. Dëndarja në këtë fazë drejtuesve politik është për organizimin e Partisë Demokratike. Dhe janë zgjedhur, kryesisht kemi bërë një miksim të shpërndarjes, që në qoftë se Luciano Boçi ka shkuar në Shkodër, nuk ka lidhje me përplasjet e brendshme që mund të ketë padur Partia Demokratike, është një person i deleguar mbi palët atje për të unifikuar të gjithë Partinë Demokratike dhe opozitën. Po kështu ka ndodhur me të gjithë drejtuesit që janë shpërndarë në përqarqe. Dhe besoj që deri në fundin e tetorit, 10 ditë që parin nëntorit, Partia Demokratike do ketë dhe listën e saj me 140 kandidatët për parlamentin e ardhshëm që vjen. E qartë zotë Ulta, ju falenderoj shumë për kohën dhe mendimin të gjithë. Më kënaqësi, muaj të mbarë në angazhimin tuaj politik, ndërkohë ne ju lëmë të takim sërish nesër në 7:05.